Rreth 280 dënuar do të fitojnë lirinë në 28 nëntor, me amnistinë e parlamentit firmosur për 100 vjetorin e pavarësisë, ndërsa 870 të dyshuar për vepra penale deri në 2 vjet burg, kryer deri në 31 gusht, u pushohen akuzat. Drafti është miratuar në parim me konsensus në komisionin e Ligjeve. Nga falja nuk do të përfitojnë të burgosurit, dënuar për vepra të rënda penale si vrasje, përdhunime, që përbejnë rrezik për shoqërinë, por listës së të përjashtuarve u janë shtuar dhe zyrtarët e dënuar për korrupsion, si dhe shkelësit e rregullave të qarkullimit rrugor. Pritet që të garantojë të krijojë një ekuilibër të përshtatshëm midis këtij akti human dhe interesit për siguri publike që është një çështje që do na interesojë të gjithëve. Pas propozimit të socialistëve u zgjeruar lista e dënuarve që nuk përfitojnë nga amnistia, edhe me të dënuarit për krime elektorale. Kjo është amnistia e 7 zbatuar pas viteve 90, përfshirë trazirat e vitit 97. Aktualisht në burgjet shqiptare vuajnë dënimin 2820 persona, nga lirimi 280 të burgosurve kurse mbi 1.5 milion euro, pasi kostoja për një të dënuar është 6.000 euro në vit. Fryma e kompromisit me të cilin u miratua projekt ligji për amnistinë në Komisionin e Ligjeve nuk kaloi pa batuta mes deputetëve. Demokrati Fatos Hoxha thase në ndrejtimin e socialistit Xhafaj, pasi Rusmali mungonte. Komisioni mund të votojë dhe të rilihet me shumicë të cilësuar.